I ftuar në takimin e arkitektëve dhe urbanistëve në Rotterdam, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia ju drejtoi një thirrje politikanëve shqiptar duke shigjetuar opozitën që të mos bëjnë politika që dëmtojnë mbi të gjitha interesat e qytetarëve. Unë e kuptoj që politikanë ndryshëm për lidhjen që kanë me Hollandën, për njohjet që kanë me politikën këtu, e përdorin këtë jo si një mundësi për ta ngritur lart Shqipërinë, por si një mundësi për ta sharr, për ta fyer dhe për ta denigruar Shqipërinë. Por kjo duhet të marrë fund. Ndaj dhe besoj që si qytet, si histori suksesi e Tiranës, kemi një mundësi fantastike që gjithë këto platforma të qyteteve, të arkitekturës, të urbanistikës, t'i përdorin për të treguar të gjithë historinë e Shqipërisë. Duke u shprehur krenar për transformimin që ka pësuar Tirana, Velia i tha se takimet të tilla ku Tirana prezentohet me arritjet e saj pozitive në fusha si arkitektura dhe urbanistika, janë një mënyrë mirë për të përmirësuar imazhin e Shqipërisë. Ndaj dhe besoj që kolegët holandez, po edhe shumë prej mediave që po ndjekin zhvillimet në Shqipëri, kanë arritur të kuptojnë që me shumë vështirësi po ecim përpara dhe nuk e meritojmë gjithë lumin e baltës që disa shqiptar vulhumbur sjellin Holland ose në vende të tjera skeptike. Sot na duhet që për çështje të interesit kombëtar, për çështje të Bashkimit Evropian, për çështje të avancimit të emrit Shqipëri, ne duhet të jemi të gjithë bashkë.